Alo, e, teze, jam këtu me te rrugë Dibrës, te kompleksi Halili, për balë dyqani të në Sun Flo WR. Të sho. O, teze, për mbyllë qikun se pash tezen. Teze! Halili! Ta më kishtë të marmali! E gjendot që të kam s'jel? E gjendot? Jo, qa? Vetën time pas një kokër leku. Po qëshe? Të që qup pa leke. E po, s'ti e pëzotit tëra me teze. Ne që kemi mendjen, s'kemi lek. Qësh s'ke leke? E. A punon t'je? E, si do njëri njerëzit që punojnë me teze. Qa ka ndodhur e? Po jam e përshis një mun libra të puna, edhe e ardi një miki ati i pronarit, një profesor, edhe më tha muan, e keni gogolin ju? Po ti... Po ti jere i thashun, 20 vjeç burr beson akoma te gogoli? A shu, e? E. A i më pa muan si kur t'ishën bua laqe. A shu, e? E, edhe më pushun nga puna parsye. O, të keqen e mendjes unë ma i ty, o teze. Mosë mërzit teze se kam edhe lajmë të mirë. A shu, e? E. Qa, më thuaj? Pronari i shpis me qara, më nëzori me shqelma për jashta. Pa ky, qa thuam? E, pa qysh me të nëzori, e? E, po jam e tashis do paguj me qera, edhe do vinë do jetojnë të shpia jote. E, lajmi mirë qenka, e? E. Po, pra, dash këtë një vend për të fletur, e? E, krevati jo dopjo më pëlqen shumë. Do fleshti me burin divant? Qysh, moj? Qa lafas, moj? Qysh të lejë shoj krevatin dopjon ty, e? Pa mirë me teze, blit tjetër pa shu se i rrim pëlqen më shumë muan. O, a dhashme. Lezine, o lezine, se nuk shkon të cakon në fshati, e? Pa ku kam gje unë me teze, pa puna. Qa punëme? Pa jam e këto të dyqani jotë. Qa thume? E, unë pa që ti kështë një dhja një njoftim që do një shqit se të re. Sa do kem rogën unë? Qa la fos me? Nja, një milion besonja. Qa thua, e? Po sa me, një gjusëm, jo po tre. Havash, e? Havash, se shqitësja do eksperiencë. Ti, vetëm jonë zë një. Qysh? I një lullet tje. Qysh me se njo? Ha, muan më dhuron qeni lullet për natë, nëndër. Hashu, e? E. Hashu. Mi. I një lullet, e? Njo. Që të duken këto të ndafilat, si të duken, e? Shumë të freja s'këtë se janë gonxë. Ja fut e kotë. Qësh? Janë të tharë, se ja hosha petalet që të duken si gonxë. Petalet e vyshkura. Po mirë me teze mirë se mësojnë shpejtun, se inteligenca muan së mkallan kur në baltët. E, rëndësi ka që komunitikatimin me klientin unë e kam super, sepse unë o teze jam... A keqen teze. Për shëndetje? Plaqë të preftë të nga trembe. Urdhro? Mos me ndërprit lafin mua, se jetë e dyqani tezës ti me këtu si e shpitende. Pa për shumë, oj, dreq! Na falë, zotëri. Si jeni, më falë një sa kushton të rëndafili? 3.000 lek, copa. Hyy, sa shtrejnë ti paske me teze? Po bëllë gojën, bëllë gojën, o dreq! Se këtu të ne janë më të lirët. Sa copë dëshironi? 30 copë, sepse dashura ime ka 30 vjetorin dhe duaj që ti bëj një surprizë. Tani, tani! A, të keqen e mendjes unë ty e. 30 rënda fila nga 3.000 lek, 75.000. Kështu s'ke për të bërë prokopiti. Lazine! O, goca, po të lutëm tani, që është kjo, përse i fusni hundot në punë të mija tani, se nuk e kuptoj? Zotëri, na falë, se ka pirëca. Të t'i mbështilë me një letër të bukure? Po, po, vetëm të lutëm, a janë të freskët? Sot i kam këputure. Sot, janë të freskët fare. Dakord. Po ti muan më thej që janë super të tharë, moj. Të, si? Lazine! Më falni të tharë. I gjepo që është të tharë, moj! Janë të freskët se janë gonxë! A, po, po, janë gonxë nga që tezja ja ka hequr petalet e thara. O, dreq, po bila gojë, moj, dreq! Më falni... Më falni, a mund të mi jepni t'i shoh pak nga afër, ju lutem?
A, po më vjen keq tani, më falni, po këto janë thara tani. Tani si, juve doni që të ma fusni mua. Edhe merrni këto trëndafila tuaj, edhe mua nuk më shihni më si klient këtu në këtë dyqan. Zotëri, zotëri, na, prit. A ç'na bëre moj dreq? Po të janë moj. Tisha në dhe. Harroje vendin e punës. Harroje, zotëri, të lutem. Po të dhe.